Voglio un po', voglio, decine di segnali, ah! Un ton! Dale, motore! Dale! Di nuovo? Oh, metto, ma non mi mloma, Se motori, padri, ta? Na, qua shkum nej motër, se t'kem me boj dru na fshkën. Plus pa lidh? Ja, lidh jem, që baba jem të mojtë. A e një normal me qysh dy vetan motor të vogël? Ku, na paskaro afizi, bo?